ndihmohen ujrat, helmohet dhe bota bimore e shtazore e këtyre ujrave. Pamjet që shfaqen në ekran të filmuara nga operatori ynë Kastriot Mango, ku duken gjithë këta peshq të ngordur, janë marrë në emisarin e mizeqes që vjen nga qyteti i Lushnjës e përshkon në rrugën në përfshatrat e bashkisë Divjak deri në det. Këto pamje me peshq të ngordur i ka parë çdo qytetar që kalon pran urës që lidh fshatin e Mërtishit me sektorin e Gradishtës. Jo pa qëllim, ripërsëritëm pak sekonda kronikën e djeshme. Televizioni 4 Plus ditën e djeshme transmetoi një kronik që kishte të bënte me helmimin e ujrave të emisarit të mizeqes. Si rridhoi, nga ky veprim i papërgjegjshëm që ka të bëjë me derdhjen e emisar të mbetjeve të fabrikave të vaj të ullirit, janë helmuar peshqit dhe kanë dalë mbi sipërfaqen e ujit. Zoti Ardian Koçi, drejtori i parkut kombëtar Divjak Karavasa, shpjegoi në mënyrë shkencore elementet helmues dhe bëri apel për përgjegjshmëri të strukturave përkatëse. Pas kësaj kronike të televizionit 4 Plus, kanë reaguar strukturat përkatëse dhe si shnjoftohemi nga operatori ynë Kastriot Mango, sot në emisar kanë vërshuar ujrat e pastra të pasura me oksigen të tretur, faktor numër 1 jetik, jo vetëm për peshqit e emisarit, por edhe për gjithë botën shtazore që vegjeton nën ujrat e emisarit. Sot kemi një ekip të më njëherëshëm nga organet kompetente të cilat kanë çuar ujin që kanali të pastrohet edhe peshku të mos ngrohet. Ndërkohë, Radio Televizioni 4 Plus fton të gjithë qytetarët që shikojnë ngjarje të tilla të denonsojnë çdo veprim të paligjshëm që bie ndesh me normat dhe jetën në komunitet dhe të dërgojnë pamje në emailin e televizionit që shfaqet në ekran. AKU i vendos gjob 4 milion lek biznesit të fruta perimeve në fjerë me pronar zotin Edmond Metushi. Zoti Metushi denoncon se gjoba i është vën padrejtësisht pa prezencën e tij, madje shkon më tej duke akuzuar persona të tretë të cilët sipas tij i kanë falsifikuar firmën. Kjo ngjarje e ka fillesën që para 3 muajve, por tregtari vijon të sorollatet në dyert të gjykatës dhe në polici për të kërkuar drejtësi. Rasti në fjalë është denoncuar edhe nga ministri i drejtësisë Ylsi Manja. Nuk e di, unë dje tërë ditë nga përqenë polici. Nga ora 12 dhe në orë 6 darkës. Në kohën që më shoj mua avion këtu, gruja si shte këtu, këshë marë grua. Nuk me kuptoj që apo beate. Unë kërkojnë të drejtë, me marë i mua në polici. Qëfar të drejtë i kërkojnë? Për që e kam ngrenë të gjobë, 4 milion lekë? Dhe kur a i s'ka berë gjobë këtu të mua, nuk kanë dhier fleta gjobë fare, ku janë vendosur këto gjobë? Unë nuk kam dhier një fare për gjobë. Erdhën 3 ditë rresht rrinin te derat, na 2 orë, na 3 orë këtu në derat. Me detyrime të shtetit jam shumë i rregullt, me siguracion të dy burrë grua, me gjitha gjërat. Për çfarë arsye është vendosur gjoba? Nuk e kuptoj pra këtë duhet gjetë unën. Nuk po e marr vesh. Ai ka hedhur dhe firmën time atje kë. Gjasme kam hedhur unë firmën te gjoba. Kur ai s'kan dhier gjobë këtu te mua fare. Është vendosur gjoba po jo. Mua kur mbasi ikën ata, mbas 3 ditësh vjen postieri këtu thotë keni zarf hidh firmën. Ç'a firmë do të hethësh? Për çfarë syta hetë firmën? Jo nuk lejohet ta shikosh ta, vetëm hidh firmën. Nuk e hethësh. Pastaj vendosa i shkruajta stopit, nuk ktheu përgjigje, nuk vim, nuk dojmë. Vazhdova me avokat këtë punë. Kam kaluar në stres, u kam 3 muaj që rrin stres. Kam 3 muaj që rrin stres. Shikoj njerëz që kalojnë këtu derisa erdhën ata prapë. Derisa erdhën ata. Ka 3 muaj që ngjarje dhe nuk është vënë ujë zjarr fare. Ti ku e drejton? S'kam bërë denoncim, unë thjesht kam bërë ankimin të avokatja. Pra t'ja apë proces gjysor? Po, nuk jam dakord me gjobën që kam vënë ata, përshaj kam vënë gjobën dhe ku e kam vënë gjobën, ta shikoj edhe unë kur vënë gjobën. A i mund t'a shkruen dhe këtu shqitim gjobën. Jo, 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 keni figurë, kam jetë. I kam të gjitha, kam disje, kam filmime, kam kamera të gjitha. Ditën e djeshme, në njoftimin e policisë Fier, thuhet se dy persona, inspektor tereni në AKU Fier, janë proceduar penalisht nga policia pas denoncimit të shitësit të fruta perimeve Edmond Metushi. Si pas ti, gjoba prej 4 milion lekësh është vënë para 3 muajve pas ankimimit në polici dhe është vërtetuar që është i pafajshëm dhe po ndjek çështjen në prokurori.
Tashme, njësia antikorupcion ka proceduar penalisht për veprën penale shpërdorim detyre, dy punojësit të AKU-s Fier, konkretisht shtetasit MK 48 vjeç dhe DS 33 vjeçe, banues në Fier të dy me detyr inspektor terreni pran autoritetit kombëtar të ushqimit Dega Rajonale Fier. Këta shtetas dyshohet të kenë bashkëpunuar me njëri tjetrin duke shpërdoruar detyrën e duke mos mbajtur aktet e konstatimit gjatë kontrollit ushtruar në datat 13 dhe 14/9/21 në subjektin e shtetasit Edmond Metushi. Një lagje e tërë është trembur pasi kanë menduar se Sajmir Mersini, 38 vjeçari nga Levani, do të vriste me sopat bashkëshorten e tij pas një sherri të ndodhur mbrëmjen e së martës në banesën e tyre në prani të tre vajzave të mitura. Banor të zonës dhe fqinjë të familjes janë shprehur se pasi britmat e gruas janë dëgjuar fillimisht brenda shtëpis ku ishin edhe tre vajzat e mitura, më pas ajo ka dal jashtë duke u rrëzuar tek shkallët e palatit. Fqinjët kanë treguar se Sajmiri kanë zjerë edhe sëpatën për të qelluar gruan e tij. Ekspertët thonë se gruaja në kurriz ka pasur shenja të goditjes me mjetet të forta, shkop apo ristel, si dhe hematoma të goditjes me pëllëmb. Fqinjët kanë shtuar se kjo është një situatë përsëritur dhe se autori i dhunës në familje nuk e ka të parën herë që ushtron dhunë fizike e psikologjike ndaj gruas së tij 38 vjeçare. Mësohet se pas ngjarjes gruaja e dhunuar është dërguar në spitalin e Fierit dhe ka dalë prej aty pasi ka marrë ndihmën mjekësore. Sipas banorëve të zonës, autori i ngjarjes vuan nga probleme të shëndetit mendor dhe disa herë është kuruar në spitalin psikiatrik të Vlorës, por brenda një kohë të shkurtër ka dalë prej aty. U mbetet detyrë strukturave përgjegjëse shtetërore që të koordinojnë punën për parandalimin e ndonjë ngjarjeje me pasoja më të rënda, duke qenë se kemi të bëjmë me një person të papërgjegjshëm. Ky si budala, themun, po. I hojë dhe kempi, po është i sëmonë. Ai po vota ai e bravo dhe se e vdik fare. E grua është shëmullore grua. Punon pasërtore, punon ku të duesh ti, edhe është shëmullore. Edhe kalamajti i banë pasër, tërë, ambulanza edhe policia mori atë. Që njëftoj ambulanza? Tu njëzit tanë tu. Në gjumë një kur e mori e unë isha në gjumë. Bile me mua pivo aty. Që një javë? Po pinte, punonte, ajo qoftë, pinte, ande e pakte, me jata, edhe aty kështë një qikë borgë, qa 1500 lek, të rekuar, i da parat, hinë mi godë, i da mi godë, një të ma, edhe këtu, një të ma, më thamë, do qënë shpejtë, se më i devë, se qa kështë, me gronë, shiko, rojnë, rojnë, si mos më keqë, a e ka një tre muaj, këta vazgaj, a këta vazgaj, e ka fajnë, të të vdorës, që atje kurohët aji. I me gjilë parë, që gjilë parë, që të hashë gruanti. Aji të ashe bëjnë lafe, një të marë, më shvi, spat, e të rëdonë gruan, këna majtë, së ke i denë. Në sheshin kryesor të Prishtinës po qëndron e hapur një ekspozit me disa skulptura që simbolizojnë të zhdukurit gjatë luftës. 22 vjet pas luftës, rreth 1600 persona, shumica prej të cilëve shqiptar, ende janë në listat e të zhdukurve. Deri më 15 nëntor, në sheshin kryesor të Prishtinës, do të qëndrojnë dy skulptura që simbolizojnë lutjen për të zhdukurit gjatë luftës dhe apelin për gjetjen e trupave të tyre. Erol Murati është autori i këtyre skulpturave. Zoti Murati thot se ky ka qenë një nga proceset e punës që e ka rënduar shumë emocionalisht. Ai tregon se proceset e tilla si ndriçimi i fatit të zhdukurve duhet të qohen përpara edhe përmes artit. Qeveria e Kosovës miratoi koncept dokumentin për krimet e luftës.
Ky është momenti për të institucionalizuar mbrojtur dhe ruajtur kujtesën kolektive e cila nuk do të na shërbej vetëm neve, por gjithë gjeneratave të ardhshme pas nesh, tha kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Në muajin shtator të këtij viti në Kosovë u kthyen trupat e 7 shqiptarëve të vrarë gjatë luftës, të cilët u gjetën pas grëmimeve në një varrezë masive në Kijevak të Rashkës në Serbinë jugperëndimore. Edhe 22 vjet pas luftës në Kosovë e ende nuk dihet asnjë gjë për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur, pjesa më e madhe e tyre të përkatësisë kombëtare shqiptare. Qeveria e Maqedonisë së Veriut pas hamendjeve që zgjatën për disa javë vendosi më në fund të shpall gjendjen e krizës në sektorin energjetik. Kapacitetet më të mëdha të prodhimit e energjisë elektrike janë përballuar së fundmi me probleme dhe mungesë lëndësh djegëse, ndërsa vetëm për 3 ditët e kaluara vendi ka shpenzuar 10 milion euro për importin e energjisë elektrike. Megjithse termocentrali i manastirit që furnizon pjesën më të madhe të vendit me energji elektrike ka filluar të prodhojë energji pas avarisë së djeshme, kjo sipas ekspertëve nuk është mjaftueshme për muajin e dimrit. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi, duke folur në një konferencë shtypi, shpjegoi se si do të zbatohet dekreti për krizën në sektorin e energjetikës, ndërsa siguroi konsumatorët familjar se nuk do të ketë ngritje të çmimit të energjisë elektrike. Qeveria drejt për drejt prej buxhetit të mund të ndikojë pozitivisht, pra me mjete buxhetore në përmirësimin e funksionimit të kompanive energjetike në Maqedoninë e Veriut, në këtë rast centralet e Maqedonisë së Veriut dhe MEPSO, për të rritë likuiditetin e tyre dhe me siguri që të përmirësojmë edhe sistemin elektroenergjetik në vend. Dhe në asnjë mënyrë nuk janë miratuar masa restriktive të cilët do të ndikojnë negativisht në jetën e përditshme të gjithë qytetarëve. Kompanitë kryesore të sektorit energjetik punojnë me hymyr dhe ka disa javë që kanë ngelur pa furnizim me këtë lënd, ndërsa këto ditë duhet të bëhet për zgjedhja me konkurs se prej nga do të blihet hymyri, ndërkohë që dihet se deri tani ato e kanë bler hymyrin kryesisht nga Kosova.